Kontrata jonë është si në poshtë. E para, ne sigurojmë ngrohje në të gjitha çerdhet, kopshtet dhe shkollat brenda vitit ton të parë. Pse besojmë që duhet filluar nga kjo? Për atë që thamë sipër. Studentët, nxënësit, fëmijët në kopsht performojnë më mirë nga ana e të nxënit, rreth 20% më mirë në një shkollë që ka infrastrukturë sesa në të njëjtën shkollë pa infrastrukturë. Dhe besojmë që çështja e ngrohjes në të gjitha anketat, në të gjitha shqetësimet e prindërve, në të gjitha sondazhet apo në të gjitha bisedat del si çështja prioritare. Për muajt e dimrit është thuajse e pamundur që një djalë ose një vajzë e vogël që shkon në kopsht apo në shkollat tona e ka të pamundur të përqendrohet vetëm nga çështja e ftohtit. Ne kemi filluar një bashkëbisedim me Ministrinë e Arsimit, me Ministrinë e Mjedisit, me Qeverinë Qendrore. Ne do të kalojmë në një sistem modern të ngrohjes. Ngroja me peleta është më pak e kushtueshme, më mjedisore, më pak ndotje dhe sigurisht që për të njëjtën shumë parash ka një eficiencë shumë më të madhe sepse realizojmë ngrohje për më shumë muaj krahasuar me mënyrën abuzive se si është proceduar me çështjen e ngrohjes dhe si ndërmarrjet e bashkisë kanë aplikuar fondin e ngrohjes. Dhe ky është propozimi im konkret dhe pika e parë e kontratës. Kur prindrit çojnë fëmijën në shkollë ose në kopsht, është në fakt stacioni i parë për këta qytetarë të rinj, pra të kopshtit ose të shkollës, stacioni i parë i takimit tyre me shtetin. Pra dikush që shkon për herë të parë në kopsht ose në shkollë, aty e takon shtetin për herë të parë. Ndaj dhe propozimi ynë ka qënë që çështja e sigurisë në shkolla, sidomos sinjalistikës pranë shkollave, aty ku është dhe fluksi më i madh i voglushve të qytetit tonë, gjatë kohës që shkojnë ose dalin nga mësimi, tjetë prioriteti ynë numër 2. Pra të fokusohemi në sinjalistikë rrugore dhe gjithë elementet e sigurisë për çdo institucion arsimor dhe të kujdesit social brenda 100 ditëve të para të mandatit bashkisë.